Avokati i popullit Igli Totozani ka zgjedhur pikrisht ditën ndërkombëtare të drejtave të njeriut për t'i bërë thirrje qeverisë për të reaguar në lidhje me rekomandimet e dërguara në kuvend nga ky institucion, i cili parashikon ndryshime në legjislacion për strehimin, regjistrimin dhe dhënien e ndihmës ekonomike për romët. Ti kërkojmë qeverisë shqiptare një përgjigje sa më të shpejtë për tre rekomandimet që parashikonin ndryshime legislative për strehimin e qytetarëve rom, për regjistrimin dhe transferimin e tyre, për ndihmën ekonomike. Mendojmë se këto tre rekomandime nuk zgjidhin përfundimisht çështjen e qytetarëve rom ose shqetësimet e tyre, por fusin në një rrugë të drejtë, zgjidhjet afatgjata ndaj tyre. Kësaj kërkese, duke u referuar deklaratës universale të drejtave të njeriut, i është bashkuar edhe ambasadori Aleksandër Arvizu, i cili ka apeluar qeverinë për përshpejtimin e diskutimeve të këtyre rekomandimeve. Albania also has stood as an example. Duke ju referuar deklaratës universale të drejtave të njeriut, është një vlerësim që të gjithë njerëzit kanë lindur duke pasur të drejta të barabarta dhe të patjetërsueshme. Shqipëria ka qenë gjithmonë një shembull për të drejtat e njeriut. Nxisni kuvendin për të diskutuar rreth rekomandimeve të avokatit të popullit për çështjen e romëve. Përfaqësuesi i opozitës në këtë tryezë, deputeti Albana Vokshi, ndërsa ka akuzuar qeverinë për neglizhencën në mosdhënien e pagesave ndaj personave me aftësi të kufizuar, i ka bërë thirrje klasës politike për marrjen e masave për mbrojtjen dhe sigurimin e kësaj shtrese. Unë dua të përsëris sot që ajo që po bën qeveria me këto persona, me aftësi të kufizuar dhe invalidët, nuk është e drejtë. Nuk mund të paguash 4.3 milion dollar për prishjen thjesht për arsye politike të një godine dhe të mos marrësh nga buxheti 2-3 milion dollar për pagesat jetike ndaj kësaj shtrese. Vokshi gjithashtu shtoi se Shqipëria ka ende shumë për të bërë në fushën e të drejtave të njeriut.